7 persona kanë mbetur të plagosur pas ditën e kësaj të premteje në Mat, si pasojë një aksidenti rrugor. Aksidenti ndodhi në rrugën Lis Burrell, ku një furgon pasagjerësh u përplas me një automjet tjetër. 7 të plagosurit janë dërguar në spitalin e Burrellit, një prej tyre në gjendje më të rëndë. Mësohet se në furgon kanë qenë 12 persona dhe dëmtime kanë pësuar vetëm ata pasagjerë që ishin ulur në vendet e para. Disa prej të plagosurve në një intervistë për News24 tregojnë se me këtë furgon udhëtojnë çdo ditë nga fshati Qafmur Burrell. Ku di ishin ndodhi ndjerja? Ishin furgon pia makinë. Jo, jam furgon ishin. Sa persona ka pas furgon? 11, 12, apo si kom numëru? Furgoni nga dhinte. Po furgoni që i hipëm këto për shkum Qafmurës. Që kum pa, që makina që ka ardhë drejt nesh, ne ka bashku me një bashku me kokë kokë për njëri tjetërin. Atëherë këna dalë jashtë, hapë të doshim hapë të ndërës, hapë të fare. Mësohet se mes të plagosurve janë edhe dy gra. Nuk dihen ende e shkaqe që quan në këtë aksident, ndërsa mësohet se dy automjete lëvisnin në drejtim të kundërt duke psuar dhe përplasje ballore.